Le të flasim tani për një grup të veçantë elementash kimik, që ndryshe nga gjithë të tjerët, quhen gaze të plogët. Gaze të plogët janë elementët e grupit të 8A. Cilët janë këta element? Në periodën e parë është heliumi me simbolin He, neoni, argoni, kriptoni, ksenoni dhe radoni. Po pse quhen gaze të plogët? Në shtresën e jashtme, duke përjashtuar heliumin, të gjithë të tjerët kanë 8 elektrone në shtresën e jashtme. Një shtresë e jashtme me 8 elektrone është një shtresë elektronike e qëndrueshme. Duke qenë e qëndrueshme, atëherë këta element nuk hynë në bashkëveprim me elementët e tjerë. Nuk tentojnë të krijojnë lidhje kimike pasi janë të qëndrueshëm në shtresën e jashtme elektronike. Për këtë arsye, ata e kanë marrë emrin të plogët. Është karakteristik gjithashtu se të gjithë këta element në natyrë ekzistojnë në formën e molekulave një atomike, pra sa herë që flasim për helium, e shkruajmë He, neon në e kështu me radhë. Pra janë monoatomik ose një atomik. Duke parë shpërndarjen elektronike të elektroneve, të 3 elementeve të parë të këtij grupi, vëmë re se heliumi, i pari i grupit, nuk ka 8 elektrone në shtresën e jashtme, por ka vetëm 2 elektrone në shtresën e parë. Atëherë, pse është i plogësht kimikisht? Dua t'ju kujtoj se shtresa e parë elektronike, maksimumi mban 2 elektrone. Atëherë, duke mbajtur 2 elektrone, heliumi në shtresën e jashtme ka maksimumin e elektroneve, që do të thotë një shtresë e parë me 2 elektrone është një shtresë e qëndrueshme njësoj si një shtresë e jashtme me 8 elektrone. Prandaj, heliumi është pozicionuar tek gazet e plogët. Vërtet janë gazet e plogët dhe nuk hynë në bashkëveprim me element apo me substanca të tjera, duke përjashtuar në raste të rrallë vetëm ksenonin. Ato gjenden në natyrë në gjendje të lirë, por përmenden sepse edhe ato gjejnë ato përdorimet praktike të tyre. Çfarë vlen të theksojmë për heliumin? Heliumi është një gaz më i lehtë se sa ajri. Pas hidrogenit, është gazi më i lehtë që gjendet në natyrë. Duke shfrytëzuar këtë veti të heliumit, ai përdoret në jetën e përditshme në rastin e krijimit të atmosferave festive, duke mbushur tollomace të ndryshme me ngjyra të ndryshme. Dhe kur lëshohen këto tollomace, për shkak se heliumi është më i lehtë se sa ajri, ato ngrihen lart, duke krijuar pikërisht një atmosferë shumë të bukur. Neoni, edhe ky është një substancë e gaztë dhe është karakteristik se kur kalon ndriçimi në të, ai formon ngjyra, zakonisht ngjyrë të kuqe. Për këtë arsye, shfrytëzohet neoni për mbushjen e llampave me neon, të cilat përdoren për ndriçimin e reklamave të ndryshme. Argoni është një gaz pa ngjyrë, më i rëndë se sa ajri dhe është jashtëzakonisht shumë i plogët. Për këtë arsye, me argon mbushen llampat me volfram, sepse pengon kontaktin e volframit me ajrin, sepse në të kundërt, në qoftë se volframi do vinte në kontakt me ajrin, atëherë në praninë të oksigjenit të ajrit, si rezultat i djegjes së volframit,
do të çliroj nxehtësi e madhe dhe volframi do të digjej. Argoni, duke mos hyrë në bashkëveprim me elementet e tjerë, pra duke mos hyrë në bashkëveprim me volframin, bën që këto llampa të kenë një jetëgjatësi shumë më të lartë. Neoni dhe argoni janë përfaqësuese edhe të ajrit, pra gjenden në sasira shumë të vogla dhe në ajër. Prandaj ato mund të përftohen edhe me anë të distilimit të thyesuar të ajrit. Ndërsa heliumi, një sasi e konsiderueshme e tij, del nga nën toka së bashku me substanca të tjera. Por, një sasi e vogël heliumi gjendet edhe në ajër. Dy përfaqësuesit e fundit, kripton dhe ksenon, pasi radoni është një element radioaktiv, edhe këta kanë aftësi që kur kalon energji brenda tyre, ato ndriçojnë forcë. Për këtë arsye, përdoren si ndriçues në farët që bëjnë lajmërimin e anijeve për arritjen e bregut, apo në fenerët e makinave, ksenoni, edhe në aparaturat mjekësore, në sallat e operacioneve për ndriçim më të fortë. Këto janë pra disa nga karakteristikat e përgjithshme të gazeve të plogët, si edhe disa nga përdorimet kryesore të tyre.